Në një bisedë mes banorëve sa I përket lojës së Big Brother dhe banorëve aktual në shtëpi, Gazi mendoi kashi theksoi se sa I përket lojtarëve askush nuk ka të krahasuar. Lojtar ekselent ka qenë vetëm një, ai I edicionit të kaluar. Kujtojmë se Gazi ka treguar gjithmonë mbështetjen publike ndaj Luizit dhe marrëdhënies së tij me Kjarën që në fillimet e saj. Gjithashtu ajo është I vetmi që reagoi kur një mëngjes në shtëpi në sfondu të gjua kënga paty e Luiz Ejllit. Ndërkohë të tjerët vazhduan rutinën pa e ndërprerë apo komentuar diçka. Për momentin banorët aktual I rezervohen fenomenit Luiz, sa dhe emin nuk ja përmendin, por përse vallë mbetet për t'u parë.